Gëte është quajtur nga kritika apologisti i realitetit. A i thotë, bota është aqe madhe, aqe pasur dhe e ofron një spektakër aqe të shumë lojshëm, sa temat poetike nuk mund të i rokin të gjitha. Me gjitha të, është e domozdoshme që të kemi poezit rëthanave e thëndryshe, duhet që realiteti të furnizoj arsyen dhe lëndën poetike. Një rasti veçantë bëhet me vlerë të përgjithshme dhe poetik vetëm në qofë se trajtohet nga poeti. Poemat e mi, ato të gëtë, janë të gjitha poema rrethanash. Ato frimëzohen nga realiteti, mbi këtë realitet formohen dhe mbi atë realitet, mbi atë realitet ato pushojnë. Nuk mund të thuar se realiteti nuk ka interes poetik. Një poet bërnë sprovat e ti mbi këtë realitet muat herë kur shpirti i ti di të zbuloj në një akt në, apo në një objekt banal një anë interesante. Realiteti je poetit motivin, vazhdo nga të pikën e njësjes, të ndryshe, strumbullarin poetik. Mirë po, është punë e poetit që prej saj të formoj një të tërë që tjetë e bukur, e shpirtëzuar, më në fund tjetë e gjallë. Ligjet e poezis dhe të pikturës vazhdo në e më poshtë, dherën një farmase mund të transmitohen nga njëri bres në tjetërin, por, për të bërë një poeti mirë dhe një piktori talentuar, duhet kesh dhunti të lindura, se ndë këto që mund të mbarte nga njëri brez, që nuk mund të mbarte nga njëri brez të këtjetri. Poeti, thota i, duhet a doja dhe edhe si njëri edhe si qytetar, por një poezia dhe dheu e prodhimtarisë të ti dhe e forcës të ti është e mira, fisnikja dhe e bukura, të cilat nuk janë të lidura me asë një provincë, me asë një vënd të veçantë. Ato a i merë dhe i formëson ku do që të gjënden. Në këtë pikë, a i njëtë Shqiponjës i fluturon lartë, shumë lartë dhe lirë, kretësisht e lirë, atje është lartë, në bidhëndë dhe tokat që ka poshtë, dhe në momentin kur hidhet në bini lepur, fjala vjen, nuk i intereson fare nëse kjoj lepur po brethë në Prusi, apo në Saksoni. Poetin i një farë mënyre është i dënuar të paracjes realitetin. Kjo paracitje është e shkëllqyër kura jo është në garë, pra kur e rivalizon këtë realitet, pra kur përshkrimet e poetit kanë aqë shpirtë sa për gjithë botën ato duket si kur janë një shfaqe e vetme. Poezia në majnë e saj më të lartë duket kretësisht formale, sa më shumë futet në brendësi, a që më shumë ajo përparon në rrugën e rënjes të humbjes. Një poezi që nuk paracit më realitetet e brëndshme duke mos i njizur ato në objektet jashtme, ose në qofë se nuk e lejon të shfaqen realitetet e sendve, sendeve për mes brendësisë mendimeve, kjolloj poezie në të duja raste do të bjerë në nivellet më të urta dhe do të kaluj më pas e qetë në atë që quet realitet vulgarë. Në të gjitha kota, e kjo është të nëse kënduar për veshin, që të arri në zemër, duhet gjithashtu kjo të shfaqet edhe syve. Prandaj, në epokat naive të historisë të njëriut, ne vërejmë që fjala dhe imajji janë gjithmonë në kuj Kjo vjetë të si resin librat e ligjeve, si janë sinë ato të dogmës në biber dhe në alfabet. Kur në arrim të shprejmë pa figura, atë që nuk mund të themi dotë me figura dhe të themi me figura atë që nuk mund të ashprejmë do të me fjalë të zakonshme, kjo është gjë e mirë, por se shpesh edhe mund të jetë një gjë për sepse në me aftë rasën do të kundrë, ta pra është shprejur me fjalë të zakonshme, ajo që do të duhet i ishte thënë në mënyrë të figushme, dhe ndodhë që të shprejt në mënyrë të figushme, ajo që mund të thuet me fjalë të zakonshme. Që këtej kanë lindur ato monstrat simbolike, mistike, të këqia dhe të shumë dhe të shëntuara dy fish. Duke folur më tej për poezin populore, a i thotë se merita e veçante, këngve populore vjen nga që motivet e tyre janë marë drejt për drejt nga natyra. Ndërkaq, poeti kultivuar mund të apërdor ose mund të abëjtë vetin këtë burim në qofë sa i mund të ketë shkaftësi dhe mprehtësi. Në këtë rast, duket se përparsia o përket njerëzve të pakultivuar në kuptimin poetve të quajtur populor, të cilët ka një qëndrin të natyrshëm dhe lakonik, më shumë sa ta që quen poet të kultivuar. Dhe më në fund, Gëte ka një fras të mrekuluash me gati hynore për poetin. A i thot, njëri nuk mund dhe nuk duhet të zbuloj misteret e udhës së jetës. Ati e gjënden grumbuj të mëdhenjë, gurësh mbi të cilët përplasen dhe rëzojnë të gjithë u thëtaret. Mirë po, poeti ishtë aty për që të, të reguar shtegun nga mund të kaloni pa u dëmtuar. Ky ishte komenti im të cilin unë e kam shkëputur nga libri që kam botuar vite më par, poetika.